fillojmë ceremoninë e dekorimit duke ju ftuar të nderojmë himnin ton kombëtar. Juftoj të ndjekim një material të shkurtër filmik mbi veprimtarinë e Imzot George Frendo. Pamjeve kaq të bukura e kuptim plote, kam kënaqësinë të ftoj për fjalën e tij përshëndetse shkëlqesinë e tij Presidentin e Republikës, Zotin Ilir Meta.
dashur udhëheqës të bashkive fetare të vendit ton, nderuar shkësia juaj nuncia apostolik dhe të gjithë ju personalitete që na nderoni sot, të dashur miq, zonja dhe zotrin. Jam shumë I lumtur që jemi sot në këtë ceremoni të veçantë të organizuar në nderim të një prej personaliteteve më të shquara të shërbimit baritor në Shqipëri, Imzot George Frendo, të cilit kam privilegjin të akordoj dekoratën e lartë Nënë Tereza. Jemi mirënjohës Imzot Frendos për të gjithë shërbesën e tij 25 vjeçare në Shqipëri, për themelimin e misionit dominikan në vitin 1996, për punën e arzakonshme si arqipeshri I arqidiocezës Tiran-Durrës, e mbi gjitha për dashurinë e madhe dhe të pafund që ka treguar gjithmonë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Gjithmonë e kam dashur Shqipërinë, I kam dashur shumë shqiptarët. Janë këto fjalët e tij, një refren I vazhdueshëm që është provuar dhe dëshmuar nga puna dhe përkushtimi I tij jetësor gjatë gjithë këtyre viteve, sidomos në kohët më të vështira që ka kaluar vendin. Imzot Frendo u ka shërbyer me përulje nevojtarve duke I apeluar me zotëforë shoqërisë, autoriteteve dhe politikës që dëgjojnë britmën e të varfrit dhe të vendosin të mirën e përbashkët mbi interesat personale duke menduar për vendin dhe qytetarët. Ngrije zërin tënd në favor të atij që nuk flet dot, në mbrojtje të gjithë atyre që janë lënë pas dore. Ngrije zërin tënd gjyko me drejtësi dhe mbro çështjen e të mirit dhe nevojtarit, thuhet tek fjalët e urta. Imzot George Frendo e kam shëruar këtë urdhëres të shenjtë duke përkushtuar jetën e tij më të varfërve, ashtu si kurse dhe nevojave më bazike të jetës, duke u siguruar shumë të smurve edhe ilaçe, sidomos në kohët më të vështira. Ai ka mbështetur studentët që nuk mund të përballonin kostot e studimit për shkak të problemeve ekonomike dhe ka siguruar libra dhe materiale shkollore për fëmijët e familjeve të varfër. Zemra e tij e madhe ka ndryshuar dhe ka ngrohur jetën e shumë familjeve dhe njerëzve të thjeshtë. Ky shembull I jashtëzakonshëm për kushtimi ndaj nevojtarëve na kujton shenjtoren tonë të madhe dhe gjithë njerëzimit, Nën Tereza. Ndaj edhe dekorata e sotme me këtë emër të madh është një mirënjohje e merituar që kemi ndaj Imzot George Frendos. Të nderuar miq, Shqipëria krenohet me harmoninë dhe bashkëtesën fetare, e cila është një nga vlerat më të çmuara për vendin tonë, por edhe një shembull për mbar botën. Kjo pasuri jonë është arritur fal kontributit të jashtëzakonshëm të gjithë udhëheqësve dhe përfaqësuesve të besimeve në Shqipëri, përmes mesazheve të tyre të vazhdueshme të besimit, të paqes dhe mbirëndësinë e vlerave shoqërore dhe kombëtare. Imzot Frendo ka qenë një ndër protagonistët kryesor të Këshillit ndërfetar në Shqipëri, duke qenë shumë aktiv, duke dhënë një kontribut të rëndësishëm në forcimin e bashkëpunimit midis bashkësive tona fetare. Mesazhet e tij të forta mbi problemet sociale të vendit, sidomos si fenomeni tragjik I largimit të rinisë, duke në konsideruar atë si varfrinë më të madhe që po përjeton në këtë moment Shqipëria, apo apeli I tij vazhdueshëm për të angazhuar më shumë për të ndërtuar një Shqipëri më të bukur, më vëllazore, më njerëzore dhe më të denjë për shqiptarët, do të mbeten mesazhe të fuqishme edhe pas largimit tim zot Frendos nga vendi. Pjesëmarrja e tij aktive me komunitetin katolik në durimin e gjakut, në kuadër të aleancës për durimin e gjakut, ka shërbyer në sensibilizimin dhe rritjen e vullnetarizmit në durimin e gjakut, sidomos për fëmijët talasemik. Sot është vigjilia e Krishtlindjes, e ditës së ardhjes së dritës dhe të shpresës në botë, dhe kjo e bën edhe më të veçantë vlerësimin dhe mirënjohjen ndaj një personaliteti kaq të shquar, i cili ja ka kushtuar gjithë jetën e tij shërbimit ndaj dinjitetit njerëzor. Kur shohim Jezusin fëmijë në një grash, në një varfëri ekstreme, në atë fëmijë të vogël, shohim dinjitetin e njerëzit, që është edhe themeli I të drejtave të njerëzit. Çdo njeri që ka të drejtë për jetën, ka të drejtë për një jetë dinjitoze. Këto janë fjalët e Imzot Frendos, të cilat duhet na shërbejnë si mesazh për mbar shoqërinë tonë, për ndërtuar një vend me më shumë të drejta, me më shumë respekt për dinjitetin njerëzor,
me më shumë demokraci dhe shpresë për rinin tonë, e cila duhet dhe meriton të ndërtoj këtu të ardhmen e saj. Ky është mesazhi që Imzot Frendo na ka transmetuar gjatë 25 viteve shërbes në vendin tonë. Kjo do mbetet gjithmonë edhe dëshira e zemrës tij për Shqipërinë dhe shqiptarët, të cilët ai do e që ju sigurojmë Zot Frendo, edhe ne ju duam dhe nuk do t'ju harrojmë kur. Ju falenderojmë për gjithçka që keni bërë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Do të mbeteni gjithmonë në zemrën dhe në kujtesën tonë dhe gjithmonë i mirëpritur në shtëpinë tuaj, jo si në shtëpinë tuaj. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Arqipeshkvit Metropolitan Tirandurës Imzot George Anthony Frendo dekoratën Nënë Tereza. Në vlerësim të kontributit dhe veprimtarisë së vyer për ringjalljen e besimit shpirtëror e të shpresës për një të ardhme më të mirë, si dhe për pjesëmarrjen aktive në Këshillin Ndërfetar e në shumë çështje sociale me rëndësi etike. Me mirënjohje për konsolidimin e institucioneve të kultit e të besimit fetar, si dhe për forcimin, pasurimin e mëtejshëm dhe promovimin e harmonisë, tolerancës dhe bashkëjetesës ndërfetare të popullit shqiptar. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Nderuar shkelqësi, Zoti President, nderuar nunci apostolik, të nderuar përfaqësues të besimeve të ndryshme, të nderuar përfitërinë të motra, zonja e zotërinë. Para se gjithash dua t'ju falenderoj përzemërsisht ju, nderuar Zoti President, që keni dashur të më nderoni me këtë çmim të veçantë. Do të mbetem shumë mirënjohës nda jush, dhe për faktin se atëri kur kemi përkujtuar për vjetorin e 25 të ardhjes e Papa Gjon Palit të ditë në Shqipëri dhe të shugurimit të pasardhësit të me Imzot Rokmërdites si arqipesh viteranes, data e ati për vjetori ishte 25 prill 2018, ju me keni dhuruar në shtetësin shqiptare. Me një notë personale, me lejonit e shtoj se qen nga ajo ditë kur mora frime se pari në Shqipëri, jam përpjekur të ndihem si shqiptar. Me njëherë rash në dashuri me Shqipëri dhe me popullin shqiptar. Dhe sot, duke ju afruar ditës se largimit tim nga Shqipëria, dihem i detyruar të shpreh mirënjohjen time ndaj këtij populli, i cili më ka dashur dhe respektuar shumë. Shpeshherë gjatë këtyre ditëve, duke folur me miqt, kam përsëritur se do të largohem nga Shqipëria, jo sepse jam e mërzitur, kur gjithë kësaj kohe të qëndrimit këtu, nuk me ka ardhur keq për vendimin e qëndrimit këtu si misionar. Si e kam njohur Shqipërinë? Me kujtohet koha kur në vite 70 isha student në Romë, e bashkë me mua ishte edhe një student kroat. Ga ai kisha mësuar diçka për Shqipërinë. Atëherë ishte Shqipëria e Enverogjes dhe ai fliste kinse Shqipëria ishte ai vend i tmerrshëm që Emily Bronte ka përshkruar në romanin Wuthering Heights. Isha shumë kurioz të lexoja më shumë për Shqipërinë, për atë formë komunizmi aqë që njërezor dhe antiteist. Në vitin 1993 kam qenë e prori për fëtërinve Dominikan në Maltë dhe e prori për gjithë që me kërkoj të hapnim një mision edhe në Shqipëri. Në nëntor të ati viti erda për herë të parë në Shqipëri për një vizit 10 ditesh. Dy gjera me bënë ma shumë për shtipje. E para ishte mikpritja e popullit. Në shprehjen e kanunit, shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut.
Dhe e dita ishte fakti se me gjitha te lavash truri që diktatori kishte ushtruar për 20 vjet në popull, duke pretenduar se besimi është opiumi për popullin, me gjitha te kjo propagand nuk e shuajti dot besimin. Populli në përgjithësi ende ishte besimtar. Vetëm pak dit pas kësaj vizite në Shqipëri, qeveria malteze ftoi një grup infermiere shqiptar për të ardhur në Malt që të bënë një kurs intensiv për të marrë një diplomë malteze në infermieri, e cila njihet në gjithë Europën. Dërkohë edhe të bënë në punë në spital dhe të paguheshin. Ishin rreth 30 veta. Me njëherë i kam afruar dhe jam bërë shumë mik i ngushtë me ta. Kur pak ma vonë, fillova të mësoja Shqipen në një liber shumë të mirë në anglisht, Colloquial Albanian, kisha mundësi të praktikoja pak gjuhen me këta miqtërinjë. Disa prej tyre e ndepunojnë në Maltë. Në vitin 1996 kemi hapur misionin tonë në Shqipëri, në një fshat afër Durrësit, Sukt. Unë ende isha e prori priftërinjëve dominikanë në Maltë. Por se mbarova afatin tim, 8 vjeçar, si e pror, erdhe në Shqipëri. Ishte korrik 1997, dhe atë dit, kur arrita, sa po kishin vrar, 3 persona nga një familje. Atëherë nuk kishte një mirëse ardhje shumë me këndishme. Një person nga fshati, kur me pa pak i friksuar për këtë lajmë, me tha, jo, mos ki frikë, ne ju mbrojmë, por s'ka pjell pa derra. Ishte herë parë që dëgjova atë shprehje. Bashk me dy vëllezër të tjerë dominikanë, kam punuar për 3 vjetë e gjysëm në Sukt. Njëri prej këtyre ishte vëllau im natyror, atë George Frendo, 8 vjetë më i madh se unë. Gjatë këtyre viteve kemi përjetuar një eksperiencë tjetër interesantë, por jo edhe të bukur. E kam fjalë për luftën në Kosovë, e cila solli në Shqipëri mijëra e mijëra refugjatë. Konkretisht Sukti dhe shumë fshatra që e rrethojnë ishin plot me refugjatë. Mendimin që vinte nga Malta kemi ndihmuar në shumë mënyrë, mira njërës të ardhur. Maltezet kanë qenë shumë bujarë me shqiptarit nga Kosova. Kishim hapur edhe një klasë për studentet nga Kosova. Shumë prej tyre, para kthimit, na kanë shkruar letra shumë malengjese, në të cilat kanë shprehur mirënjohjen e tyre. Por ndërkohë, harçbesh vi mirë dita, po vinë të re se në zonën e njohur si Keneta, në periferinë e Durrësit, ishte duke ushtuar goxha popullsia katolike. Ishin njerëz që vinin veçanërisht nga Merdita. E prandaj, në fillimin e vitit 2000, që jemi transferuar në këtë zonë të Durrësit. Atje kemi ndërtuar shtëpinë dhe kishën. Por para se të shihnim bekimin e kishës, në ndodhi një fatkeqësi e madhe. Me dianar 2003, vdiq vëllai im, atë Gjoni. Ishte një vdekje me një hershme dhe e papritur. Sa po kishte mbushur 65 vjetë. Tek Keneta e Durrësit, në atë kohë, shumë familje banonin në baraka, në kushte jo të denja. Dominikanet në Maltë organizuan për 2 vjetë me radhë një maraton volejbolli që zgjaste 8 apo 9 ditë, 24 orë çdo ditë. Dhe kështu kanë grumbulluar shumë mijëra eurosh me të cilat kemi ndërtuar shumë shtëpi për këto familje. Kam qëndruar në Durrës deri në gusht 2006, sepse në shtatorin e po ati i viti, jam shuguruar i peshëm dimes i Imzot Rokmirditës. Edhe në Tiranë kemi pasur shumë mundësi që mendimin që vinte nga Malta të vazhdonim e të vazhdojmë që të jemi afer personave në nevojë. Por duhet të kemi parasysh fjalet e Jezusit. Kur të ndash lëmosh,
mos e bjerë Boris para vetës, si që bëjnë shtirasaket në sinagoga në rrugë, për të nderuar prej njerëzve. Gjdo emir është dhurat gazoti, që duhet të përdorin për lavdin e ti e për të miren e të tjerëve. Kur mori çmimin Nobel, shente Nënë Tereza tha, jam mirënjohëse për të marrë në emrin e të uriturve, të lakurigjve, të pastrehurve, të atyre që janë bërë një peshë për shoqëri, të shmangur nga të gjithë. Sa shumë do të dëshirojia të them të njëjtat fjale dhe unë sot, duke marrë këtë çmim. Por, ka qenë njëjta Nënë Tereza që na ka mësuar si të bëjmë gjërat e vogla, por me dashuri të madhe. Faleminderit. Duke ju falendëruar për pjesëmarrjen